During my time in your beautiful country, I have gone on record several times to state that, in my view, no country. Gjatë gjithë kohës ime në vendin tuaj të bukur jam shfaqur në regjistrim zyrtar dhe publik disa herë për thënë se në kundërshtrim tim asnjë vend nuk ka bërë më shumë në përparim në 21 vite të shkuara se sa Shqipëria. Për mua ky ndërim për shpirtin e pamposhur të shqiptarëve që janë kudo. Ky përparim është i vërtet dhe në fakt se cili e se cili për jush duhet në djetë krenar për të. Por është drejt dhe e përshtatshme të pyes, apo shkon vendi juaj në drejtimin e duhur, apo e përmbushni ju si shqiptar potencialin e plot të kombit tuaj të madh. Disa për jush në auditor mund të kujtojnë se disa muaj më parë takuan një vizitor nga Washingtoni, përgjësia kryesore të cilit është nxitja e demokracisë dhe shoqërisë civile, i cili shërben si i dërguar i posaçëm i sekretares Clinton. Dhe gjatë asaj bisede të zhvilluar, ai dhe unë goditëm për një komenti të bërë për njërit prej jush, por mbi të cilin ranë dakord të gjithë të tjerët, që në vitet e fundit hapësira në cilën vepron shoqëria civile. Dhe kjo më shqetësoi shumë, se së përgjigja nuk është në të krijuarit e një zyre qeveritare që mbikëqyr dhe drejton shoqërinë civile. Përgjigja është e dhënia më shumë hapësire, jo vetëm shoqërisë civile, por dhe individëve, në mënyrë që të përgjigjen më shumë shqetësimeve të qytetarëve, që të vërtetë dëgjojnë atë që njerëzit kanë për të thënë. Jo shumë kohë më parë, shumë shqiptarë u motivuan për veprim nga planet e raportuara për importimin e tonelatave mbeturinave nga jashtë vendit. Me pjesë të vendit në duke të mbytura nga pjerat, shqetësimet e shprehura prej disa prej qytetarëve dukeshin që ishin të tepërshme. Sërish, dua ta bëj të qartë se nuk është as vendi im dhe as i Shteteve të Bashkuara që të kalojnë gjykimin, por kam një pyetje. Pse është penguar deri tani që të realizohet referendumi? Pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që është i detyruar të veprojë brenda një afati kohor të caktuar, mbi kërkesën për referendum të mbështetur prej 50.000 firmatarësh, minon edhe njëherë besimin e publikut në aftësinë e tij për të vepruar me parandësinë e interesit të gjithë qytetarëve, e jo vetëm pak të përzgjedhurve. Duke dalluar progresin e jashtëzakonshëm që është bërë, le të ndalojmë për një çast et përsiatemi në realitetin e vështirë e ndonjëherë të zymt, me të cilin përballen me dhjetra dhe mijëra shqiptar 24 orë në ditë, 7 ditë javës, 365 ditë të vitit. Prandaj le të flasim pak mbi këtë nismë që ne e quajmë vepro tani. Para se gjithash, për cilin është kjo? Kjo është për çdo qytetar të Republikës. Për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për ndryshimin që të gjithë duan, ndryshimin për cilin flasin të gjithë. Por ku bëhet fjalë? Për çdo cep të kësaj toke të bekuar. Gjendet në pikëllimin e ndjerë prej studentëve, pedagogëve dhe administratorëve të Universitetit Aleksandër Gjovani në Elbasan, ku një autobus i mbushur me pas studentët e tyre ranë në një lugin nga një qatë të rrezikshme pranë himarës. Gjendet në hidërimin në Dukagjin, ku një familje humbi vajzën e saj 17 vjeçare prej një dhune të pakuptimt, të një lloji që nuk duhet të ketë vend në Shqipërinë e shekullit të 21. Gjendet në zemërthyrjen e banorëve të hershëm të Sarandës, që kanë parë se si qyteti i tyre piktoresk ka humbur shumë prej hijeshisë së tij, ndërsa është transformuar në një kanion të betonit. Gjendet në zemërthyrjen e qytetarëve të Gjirokastrës, tek shohin të pafuqishëm ndërsa neglizhenca bën që shtëpitë historike të shëmbën. Gjendet në zemërthyrjen e qytetarëve të Tiranës, ndërsa vëzitja e makinave është kaotike dhe rrezikshme për këmbësorët, sikurse edhe për ngarësit e makinave. Ndaj vepro tani, por kur është koha? Koha është tani në këtë çast. Dhe pse? Sepse unë e di se ju intereson e ardhmja dhe mirëqenia e fëmijëve tuaj, të dashurve tuaj. Të dashurve tuaj, të atyre që janë pranë jush, të çdo personi që jeton në Shqipëri. Më lejoni të ndaj me ju një histori nga Amerika. Carrie Candy Lightner ishte nëna një vajze 13 vjeçare, e quajtur Carrie, e cila u godit dhe u vra nga një shofer i dehur në Kaliforni në vitin 1980. Kur shoferit u dha një dënim i lehtë, Candy Lightner u motivua që të vepronte. Ajo organizoi një grup të vogël për të ndryshuar qendrimin e publikut mbi të pirit alkool dhe të ngarjes së makinës në Shtetet e Bashkuara. Ajo e quajti grupin e saj Nënat kundër ngarjes së makinës në gjendje të dehur, ose ndryshe MADD. Emri u bë i famshëm dhe e shtyr për të ndryshuar mendësinë e bashkëqytetarëve të saj amerikan. Candy Lightner avokatoi për ndryshime legislative. Ajo nisi programe edukuese në mënyrë që të mësonte adoleshentëve rreziqet e të pirit alkool dhe të ngarjes së makinës njëkohësisht. Ajo u shkroi zyrtarëve të zgjedhur të saj, u mësoi kurse publikut dhe punoi parashtu për të krijuar ndryshimin që ajo donte të shihte në Amerikë. 32 vite më pas, nënat kundër ngarjes së makinës në gjendje të dehur, ose ndryshe MADD, është një nga OJQ-të më të fuqishme në Shtetet e Bashkuara. Është
nisë për ndryshimin e ligjeve në pothuajse çdo shtet të vendit, si dhe merr miliona dollar në vit donacione për të vazhduar ndryshimin që Lightner nisi kur u ndje e frymëzuar për të vepruar. E di saktësisht se çfarë janë duke menduar shumë kush prej ushtu. Ju po thoni, i shkreti Zoti Arvizu. Ndoshta ai e ka për mirë, por kjo është Shqipëria. Gjërat janë ndryshe këtu. Nuk mendoj që duhet jetë kështu. Sepse për mua, bukuria e Shqipërisë dhe e vendit tuaj në thelb dhe në esenc ju jeni njësoj si njerëzit kudo gjetë kanë e mban botës. Ju keni të njëjtat shpresa, të njëjtat frikra dhe ankthe, të njëjtat ëndra. Jeni njësoj, nuk jeni ndryshe. Ndaj është koha që të ndërmarrim këto hapa të parë të rëndësishëm në mënyrë që ëndra të shndrohen në realitet. Çdo udhëtim nis me një hap të parë, dhe ky nis së brendshmi prej shpirtit që ndjek shndritshëm në zemrën e çdo qytetari shqiptar. Presidenti Obama frymëzoi miliona amerikanë e miliona persona në kanë votos me këto fjalë të thjeshta: po, ne mundemi. Ndaj po, ju mundeni. Ju keni fuqinë për të ndryshuar gjërat, por në mënyrë që ta bëni këtë, duhet të besoni në veten tuaj dhe në fuqinë që zotroni për të ndryshuar jetën e gjithë shqiptarëve. Unë nuk jam naiv. Ndryshimi i vërtet dhe i përhershëm nuk ndodh brenda një nate. Ju i dini më mirë se unë pengesat që shtrihen në rrugën tuaj, pengesat për ndryshim me cilat ndesheni. Por tani do doja të përqendrohesha pak në këtë frazë që ne kemi përdorur dhe bro tani. Dhe në fakt është përkthyer nga anglishtja në shqip, nisma si e tillë: shqiptarët të mbledhur së bashku tani. Pra, mendoni, ACT, ACT, qëndron për shqiptarët mblidhen së bashku tani. Dhe ky është kuptimi i saj, i të ardhurit së bashku në mënyrë që të sfidoni individualisht dhe kolektivisht mendësitë e rrënjosura, si dhe mënyrat e vjetra të të bërit të gjërave. Mendoni për një çast, për një problem apo një çështje që është e rëndësishme për ju personalisht, për familjen tuaj, për miqtë tuaj, për vendin tuaj. Mund të jetë e madhe, mund të jetë e vogël, nuk ka rëndësi. Ndaj besoj që është e rëndësishme që simbolikisht të zotoni se do të veproni për këtë që është e rëndësishme për ju. Pas pak minutash ju do të dëgjoni disa sugjerime mbi atë se si mund të bëhet ky zotim. Në fakt ju mund ta bëni zotimin. Zotimi ju përket ju për ta bërë. Por është e rëndësishme që ju të jeni agentët tuaj të ndryshimit. Ne duam dhe do t'ju ndihmojmë. Ne në ambasadën e Shteteve të Bashkuara duam të dëgjojmë mbi veprimet që do të ndërmerrni. Kemi krijuar një vend të ri në faqen Facebook të ambasadës në cilën mund të ndani me ne drejt për së drejti planet tuaja për veprim. Për këtë arsye përdorni Facebookun, mund ta telefononi, mund ta kontaktoni në çfarëdo lloj mënyre të mundshme. Është e rëndësishme që të ndani me ne historitë tuaj të suksesit, atë që jeni duke bërë për të mësuar jetën në komunitetin tuaj, në vendin tuaj, në mënyrë që këto histori të frymëzojnë dhe të tjerët. Për këtë arsye ne do të ndihmojmë që ta përhatni lajmin. Më lejoni ta mbyll me një citim që shumë kush për jush është familjar me të. Ne i marrim të të drejta si të vetë kuptueshme se të gjithë njerëzit janë krijuar të barabartë, se krijuesi u ka dhënë atyre disa të drejta të patjetërsueshme, se mes tyre janë jeta, liria dhe kërkimi i lumturisë. Se për të siguruar të drejta qeverit krijohen për njerëzve të cilat i marrin fuqitë e tyre me përqindjen e qeverisurve. Dhe sigurisht këtë citat vjen prej deklaratës amerikane të pavarësisë. Në më pak se 2 javë, amerikanët kudo do të festojnë përvjetorin e 236 të pavarësisë. Sa e përshtatshme do të ishte që në 2012, këtë 100 vjetor të pavarësisë së Shqipërisë, të kishte një deklaratë të ngjashme pavarësie, një përkushtim të ripërtëritjes për çdo shqiptari të shqetësuar në mënyrë që të ndahen prej trashëgimisë të shkuarës. 21 vite më parë, turma shqiptare shkurajos, disa prej tyre këtu në këtë sallë, rrëzuan statujën e Enver Hoxhës dhe erësirën që simbolizonte regjimi i tij. Duke bërë këtë, ata dhe ju mbollët farat e demokracisë moderne shqiptare. E për të ndërtuar mbi atë trashëgimi, besoj që ju do të bini dakord me mua. Është e rëndësishme që të veproni tani. I think you'll agree with me. It's critically important to act now.